Në përmbyllje të vizitës së tyre, delegacioni i Kosovës që po qëndron në New York në përcjellje të Asamblesë së Përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, me vazhdim e aktivitetit të tyre në margjinat e Asamblesë së Përgjithshme, vazhduan me takime. Kështu presidenti Thaçi takoi presidentin e Gajanës, David Arthur Granger, me të cilin bisedoi për thellimin e bashkëpunimit dhe ndihmës në njohjen e Kosovës nga vendet anëtare të organizatës CARICOM, anëtare së cilës është Gajana. Presidenti Thaçi takoi edhe kryeministin e Togos, Komi Selom Klasu, të cilin e falenderoi për përkrahje dhe njëherit kërkoi të ndihmojnë në njohjen e Kosovës nga vendet e Afrikës Perëndimore. Në anën tjetër, ministri i Jashtëm Pacolli mori pjesë në takimin e vendeve të kartës së Adriatikut, ku ishte pranishëm edhe asistent sekretari i shtetit të Shtetet Bashkuara të Amerikës, Hoyt Brian Yee. Takoi ministrin e Jashtëm të Ujdhjeve, Marshall, gjithashtu edhe ministrin e Jashtëm të Sudanit së bashku me presidentin Thaçi, nga i cili kërkuan njohjen e Kosovës nga ky vend. Ministri Pacolli takoi edhe ministrin e Jashtëm të Nigerit dhe atë të Armenisë, si dhe shoqëroi presidentin Thaçi në takim me presidentin e sesionit të 72 të Asamblesë së Përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, Miroslav Lajçak, me çka edhe përmbyllën vizitën e tyre në New York. Për Radio Televizionin 21 nga New Yorku, Halil Mulla.